Ditët e fundit Kiara dhe Luizi janë ftohur me njëri tjetrin. Ata vazhdojnë prej 3 ditësh të ndarë nga njëri tjetri. Kiara ishte në dhomën e gjumit me Nitën dhe po bisedonin pikërisht në lidhje me marrëdhënien e tyre si çift. Kiara I thot Nitës. Duhet ta rregulloj komunikimin, duhet të vendos disa limite tek teprimi I gjërave. Do kërkoj më shumë respekt. Ndihem shumë në siklet në shumë momente dhe veprimet e ti. Nita I thot. Dashuria nuk mjafton në një lidhje. Kiara I thot. Po vërtet nuk mjafton. Kur kalon ky fillimi, kjo romanca e fillimit, pastaj lidhja kalon në stade të tjera, ku në fund të çdo gjëje mbetet respekti. Një ditë më përpara bëm një bisedë shumë të bukur, fantastike, dhe të nesërme ndodhi ajo situata që prishi çdo gjë dhe kaluam në këtë situatë ku jemi tani. Të diskutosh gjithë ato gjëra të bukura dhe të kalosh këtu ku jemi ne, nuk e kuptoj. Si mund të arrish këtu? Nita I tha Kiarës për Tanin që po fliste me Luizin. Tani I tha Luizit që I kërkon gruas së tij falje, edhe kur ajo e ka fajin, sepse gjërat duhet të ecin përpara.